Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha në konferencën e përditshme për shtyp denoncoi përdorimin e licencave për mbjelljen e kanabisit për të realizuar farsën elektorale të 11 majit, siç pretendon ai. Sipas kryedemokratit, Rama rrethoi Shqipërinë me plantacione droge, pasi bëhet fjalë për një sipërfaqe prej 29300 hektar drog, ku vlera e rrënjve të mbjella mund të shkojë të paktën 10 miliardë euro. Berisha hodhi akuzën ndaj kryeministrit Rama edhe për finalen e Champions League mes Paris Saint-Germain dhe Interit. Kryedemokrati akuzon kryeministrin se ndoqi sfidën pasi pagoi charterin dhe bileta që i shkuan 30 deri 40.000 euro. Është një periudhë ku interesi im për futbollin ka rënë në minimum. Kështu e kam unë. Unë e dua futbollin, por sipas mënyrës time, nuk them se e pash finalen e Champions League. Tani ju doni të më thoni mua se Edi Rama thuhet se me charter dhe me bileta që shkojnë tek 30 deri 40.000 euro, ndoqi ndeshjen dhe doli me nusretin e $1.000 biftekun. Sigurisht, si sheik shijon krimet e tij, krimet monstruoze elektorale që ka bërë, u shpreh ndër të tjera Berisha.